e kanë quajtur kuqelashe e kuqe e cmendur. Bira Tirana është bira e parë në treg që sjell birrën e kuqe në tryezat e shqiptarve. Shqipëria renditet në vendet që e pëlqejnë birrën. Kjo pije do të përqafohet nga konsumatorët sapo ta provojnë. Produkti më i ri i Bira Tirana vjen i freskët dhe pa konservant. Kuqelashja e kuqe e çmendur është e veçantë për shijen e saj të mrekullueshme. Fal kjo për bërësve tepër cilësor me karakteristikat më të veçanta të maltos së kuqe dhe lupolos. Bira Tirana është e para fabrikë që ka përqafuar teknologjinë më të re për të sjellë jo vetëm një birrë unike, që ngjyrën e saj reflekton edhe në ambalazhin e jashtëm, në shishe të kuqe, por ç'është më thelbësore, sjell të parin dhe të vetmin prodhim vendas. E kemi quajtur kuqelashe të çmendur sepse është i vetmi prodhim vendas me karakteristika kaq të veçanta, të maltos së kuqe që ka një shije të mrekullueshme dhe një ngjyrë shumë të bukur. Po ta provoni kuqelashen e çmendur, do shikoni që të jetë lë një shije të karamelizuar, e të maltos, jo atë të hidhurën kur e konsumoni. Kjo e bën unike kuqelashen tonë të çmendur. Është një produkt vendas shumë unik. Nuk ka asnjë produkt tjetër si kuqelashja. Nuk ka birrë të kuqe të prodhuar në Shqipëri. Vjen për herë të parë nga Bira Tirana. Birra me re kuqelashe u krijua nën kujdesin e veçantë të brumasterave të huaj, si dhe skuadrës së madhe të teknologëve të Bira Tirana. Disa nga arkitektët e saj shprehen se e kuqja e çmendur, produkti më i ri i birrës Tirana, shijon ndryshe dhe të gjithë ndajnë bindjen, se do të pëlqejë më një herë nga konsumatorët pasi konkuron me cilësinë. Një tjetër karakteristikë e birrës kuqelashe është se shkuma e saj qëndron si e asnjë birre tjetër të prodhuar në vend, dhe ky produkt i ri shijon si birrat gjermane apo çeke. Çdo herë që ngregoton për tapir ajo krijon prap shkumën e vet dhe mundohet ta ruaj. Kushdo që do ta shijojë kuqelashen e re do ta ketë të vështirë të rikthehet birrave të tjera. Bira kuqelashe e kuqe e çmendur është jashtëzakonisht cilësore, madje unikale në Shqipëri, pasi prodhohet për herë të parë. Rezultati është jashtëzakonisht pozitiv, dhe drejtuesit e Bira Tirana thonë se produkti tyre më i ri do të jetë shumë i suksesshëm në treg. Bira është një shkencë, thonë gjermanët, dhe këtu në laboratorin e fabrikës së Bira Tirana janë bërë qindra kombinime për të nxjerrë një produkt cilësor si kuqelashja e kuqe e çmendur. Kuqelashja është krijuar me lëndët më speciale sot në treg, dhe do të jetë birra lider edhe në risit që ajo sjell, pasi për herë të parë në tregun e birrave vendase është një birrë e kuqe. Kjo birrë është bërë patjetër me lëndë speciale, lëndë para speciale, dhe është monitoruar gjatë gjithë procesit të saj teknologjik deri më sot që është gati në treg për klientët e birrës Tirana. Bira Tirana ka krijuar përmes një formule unike me asistencën e brumasterave më të mirë gjerman shijen e birrës së kuqe. Kjo është arritur jo vetëm nga inxhinierët e birrës Tirana, por gjithashtu me asistencën e brumasterve të huaj, nga brumaster gjerman. Të dy kanë asistuar për prodhimin e kësaj bire. Dhe kjo ka ardhur fal tyre, por pa tjetër fal punës të gjithë teknologëve dhe të gjithë specialistëve të birës Tirana. Bira Tirana di çfarë produkti nxjerr. Dhe pa tjetër kjo do jetë e preferuar dhe si që u thash, jo vetëm nga klientët e birës Tirana, por nga të gjithë. Bira Tirana është krenare për produktin më të ri të nxjerr në treg duke garantuar se shija e saj është unike, e pakrasueshme dhe me një tharm që të çmend. Sekreti i produktit më të ri të Bira Tirana qëndron në fantazinë e atyre që u kujdesen të sjellin në tryezat e shqiptarve një birrë unike, të shijshme dhe cilësore. Stafi i birrës Tirana është i sigurt se shqiptarët do ta konsumojnë gjatë përditshmërisë së tyre për të bërë gëzuar tani etutje vetëm me birrën kuqelashe. Kjo do përqafohet shumë shpejt, jam e sigurt, sepse një birë e mirë pa tjetër do ketë dhe dashamirësin dhe kënajsin e konsumatorit. Ta provojnë, ta shijojnë dhe pa tjetër që më pas do ta blejmë pa diskutim.